Jemi rikthyer në studio, kemi ndjekur kështu një material sa i përket edhe legjislacionit të ri që pritet në fakt të hyjë në fuqi ditët që do të vinë, për sa i përket pikërisht edhe emigrantëve shqiptarë që në fakt kanë qenë të shumtë për sa i përket pikërisht shkuarjes së paligjshme në Britaninë e Madhe. Do të kemi sot mundësi për të folur pikërisht për këtë temë, do të jemi me zotin Naim Hasani, avokat i gjykatës supreme angleze. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes zotë Hasani. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Faleminderit ju, ndërsa vijojmë kështu me ato çfarë duket se po ndërmerren të tjera hapa në Britaninë e Madhe, kryeministri britanik Rishi Sunak nuk është treguar as pak mikpritës me emigrantët. Këtë e kemi diskutuar më herët. Si gjykoni ju legjislacionin e ri që ndalon azil kërkimin në rast të emigrimit me varka të vogla drejt tokës britanike? Faktikisht qeveria britanike dhe kryeministri aktual Rishi Sunak e ka bërë prioritet numër një, do të thoja, luftën ndaj emigracionit paligjshëm në Britani, dhe si dhe mos kalimin klandestin në mënyrë ilegale me emigrantëve të huaj në përmjet gomoneve nga Franca drejt brigjeve të Britanisë. Mos harrojmë se vitin e kaluar, gati 25.000 emigrantë të huaj kanë mbritur në Britani me gomone dhe ata kanë qenë një më pak se 13.000 shtetas të Shqipërisë. Duke parë situatën që po vazhdojnë të rëndohej, qeveria britanike ka është munduar të marë masat të tjera për të ndaluar dhe frenuar të fenomen, po fatkesisht dhe ta nuk ka gjithë një zgjidhje si pas tyre të përshtatshme për të ndalur këtë fenomen. Dhe ditën e martë, si që nështë në keni ndjekur, Ministri Brendshme Suella Braverman ka nxjerrur dhe ka prezantuar para parlamentit një projektligj, një nga më të ashprit që ka parë Britania ndonjëherë, duke vënë si kryefjalë e këtij ligji ndalimin total të aplikimeve për azil nga personat që vinë në mënyrë ilegale në Britani, dhe sidomos qëllimi kryesor i këtij projektligji është ndalimi i total i ardhjes me gomoneve të emigrantëve të huaj. Kjo është faktikisht është një ligj që ka por padyshim ujërat e politikës britanike dhe ka shqetësuar opinionin publik britanik, po dhe jo vetëm, dhe organizatat ndërkombëtare të ndryshme të cilët e kanë dënuar ashpër këtë projektligj dhe i kanë kërkuar qeverisë të ta tërheqë nga parlamenti. Por me sa duket, Ministria e Brendshme bashkë me kryeministrin doja parë se shohin si luftë ekzistencë, prioritetin numër një ekzistencë politike dhe prioritet numër një daljen e ultime në komonë, i cili mëndonë se një do të ndaloj fenomenin, dy do të ju sjell disa vota në zgjedhjet e ardhshme lokale që mbahen majtë këtij viti dhe në zgjedhjet parlamentare që mund mbahen mbrapa ose vitin e ardhshëm, nuk janë të duke se nuk do të krehen brapsht dhe do të zbatojnë, do të amiratojnë të ligjë. Letë mos harrojmë se partia konservative ka një majorancë, një shumicë absolute në parlamentin britanik dhe nuk ka nevojë për votat e opozitës nëse është nevojshme të amiratojnë këtë ligjë. Është faktikisht një shqetësim të jetë i malë për çdo organizatë që merret me mbrojtjen e të drejtave të refugjatëve. Ndalimi i aplikimit të konventës ndërkombëtare të Gjenevës të vitit 1951 për mbrojtjen e refugjatëve, ndalimi i aplikimit të konventës evropiane për drejtat e njeriut në rastet e azilkërkuesve që vinë në mënyrë ilegale në Britani, është prej qartë se dëmton rënd imazhin e Britanisë në skenën ndërkombëtare dhe se në rënd të drejtat themelore të atyre që rrezikohet jeta dhe largohen për arsye të ndryshme nga vendet totalitare, nga vendet në luftë, nga vendet që ku mungon padyshim sundimi dhe shteti ligjor, dhe ndalimi i kërkesa për azil është mesa duket në thyrje flagrante të këtyre rregullave. Megjithatë, a mendoni zoti Hasani se Shqipëria konsiderohet një vend i sigurt dhe prandaj ndoshta mund të justifikohet edhe fjalimi i kryeministrit britanik ku deklaroi se 1/3 e shqiptarëve azil kërkues, 1/3 azil kërkuesve janë shqiptar dhe ndaj ka mbajtur edhe një fjalim me tonet e ashpra sa i përket këtyre të fundit? A mendoni se Shqipëria nuk ka arsye për të emigruar kaq shumë në Britaninë e Madhe?
Well, faktikisht vetë statistikat e Ministrisë së Brendshme Britanike provojnë të kundërtën ku deri në dhjetor, deri me datën 13 dhjetor 2022-shit, numri i kërkesave të pranuar për asilin kërkuesit shqiptar ishte mbi 55%, dhe në rastet e femrave nga Shqipëria ishte gati në 90%. Nuk di se çfarë kishte ndryshuar në një periudhë kaq të shkurtër kohore. Sistemin e shqiptar dhe Shqipëria duhet kaluar Ilberin që të mërë natës të vinde në këtë situatë që ka që vendi begat dhe mërkullushëm, dhe duhem që Shqipëria tjetë një vendi begat dhe mërkullushëm, si shtosh të kryministri Rishi Sunak, po në rastet kur Shqipëria ka probleme të cilat organizatat të ndryshme nërkomtare përfshin edhe shumë organizata në Britani dhe vetë Ministria Brendshme Britanike e kanë listuar Shqipërinë një në vendet që ka probleme me korrupsionin, me krimin organizuar, me mungesin e qeverisës dhe mungesin e dhe marrëdhënies në institucionet shtetërore, përderisa jeta e qytetarëve nuk garantohet, atëherë një farë mënyrët përgjësia BNB shtetin nga cilin burojnë refugjatët, por Britania ka marrë një veprim tani që është një është absurde, do të mendoje deri tani, që të ndaloje çdo emigrant që vjen jo vetëm nga Shqipëria, po nga çdo vend i cili kërkon mbrojtje ndërkombëtare, të mbështetet në Konventin e Kombeve të Bashkuara të Gjenevës. Të ndalosh një person, nuk po themi vetëm nga Shqipëria, po themi nga Siria, nga Iraku, nga Afganistani, nga Jemeni ose Sudan, që janë vende tërësisht të shkatruara, dhe të thuash që nuk kanë arsye për të kërkuar azil. Shqipëria pa dëshim nuk është në atë listë gjanë ata, por t'i ndalosh t'i kur t'i provosh t'i drejtë ndërkombëtare është në kundërshtim me rregullat pa dëshim që zbatohen nga vendet demokratike, përfshi edhe Britaninë, e cila është një ka qenë dhe shpresoj të mbetet simboli pacifizmit dhe zbatimit të ligjit në gjithë botën. Zotë Hasani, flasim pak për shqiptarët konkretisht. Sigurisht që kur flasim për çështje emigrimi nuk përket dhe nuk përfshin këtu vetëm Shqipërinë, megjithatë në kushtet ku jemi, ne interesin e kemi më së shumti tek emigrantët shqiptarë dhe jo të paktë janë ata cilët shkojnë drejt Britanisë së Madhe. Në DNA-n tuaj, sa është numri i shqiptarëve që janë deportuar në Shqipëri si rrjedhoi edhe të këtyre marrëveshjeve dhe sa është numri atyre që qëndrojnë ilegalisht në Britani? Do të thotë që ka një numër të madh shqiptarës të cilët janë kanarë në Britani, sidomos gjatë vitit 2022 dhe si mas statistika të Ministrisë së Brendshme, ata që kanë rritur në gomonë janë mbi 13.500 individ, të cilët pjesa më e madhe e tyre kanë kërkuar azil. Mos harrojmë se edhe shqiptarët e tjerë kanë ardhur me mënyra të ndryshme përveç të me gomone në Britani dhe faktikisht mendohet që ka mbi 22.000 kërkesa azilit për qytetarët shqiptarë të pashqyrtuara. Kur them kërkesa për azil përfshin individët të cilët kanë kërkuar azil dhe nuk përshtjen këto ata që janë familjarë të tyre si bashkëshorti, fëmijë, nëna, babaj, ose diçka që janë ata që janë në moshën 18 vjeç ose që janë bashkëshortë të quhen një familje dhe janë quhen një kërkesë. Pra numri do të ishte diku më i madh, padyshim, por numri i të kthyerve në Shqipëri pavarësisht se reklamave që shpam nga ministri i emigracionit jo shumë ditë larg me kapin e shqiptarëve, gjetjen e tyre dhe kthimin në Shqipëri, numri atyre të kthyer në Shqipëri ka qenë relativisht i vogël, por me një ndryshim të zemrës, të trajtimit të çështjes së shqiptarëve nga qeveria britanike, mund të kemi një numër të shpejtuar, të shtuar të këtyre largimeve nga Shqipëria, por përderisa qeveria britanike të ushtrojë një proces ligjor, një person që kërkon azil dhe mbrojtje ndërkombëtare, të shqyrtohet kërkesa dhe në qovë se i refuzohet të ketë drejtën apelimit dhe përgjikata dhe padëshim të ushtrojë të gjitha mundësit ligjore dhe në qovë se pastaj nuk ka drejt përqendruar në Britani, duhet të kthehet në Shqipëri, është proces normal, por të vishë një situatë ku që nga data 7 mars e këti vitë në qovë se miratohet ligjin të qi, asë një person që vjen në mënyrë ilegale
nuk do t'i drejtohet kërkesa e azilit të qonë në një stil faktikisht të Australisit, cili duke të e ka kopjuar qeveria britanike, ku një numër i madhe migrant të shë janë bajtur në ishuj të burgosur deri sa është vendosur nëse do të thehen venin e tyre apo jo. Britania ka një sistem të fort ligjor dhe shpresoj dhe besoj që të drejtat të njërit themelore të individëve do të mbrohen dhe ligji faktikisht që propozon qeveria britanike, i cili me së duket do të marrë jetë ty nga vera aktiviti, do të jetë subjekt i kundërshtimit të forta ligjore nga gjykata lartë në Lodër dhe në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut, gjë që e ka konfirmuar edhe vetë ministja e brendshme dhe ky ministri britanisë. E qartë. Zotë Hasani, ne ju falenderojmë shumë për gjitha informacionet që përcollët sot në Mirëmëngjes Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi që isha me juve. Kënaqësi gjithashtu.